Na është bëri domosdoshëm parashikimi yjeve çdo mëngjes, e shqyrtu që kemi Esmeraldën për të na dhënë informacione të detajuara dhe të sakta se si ta nisim ditën mbar, duke ditur se çfarë kanë planifikuar yjet për ne. Jemi në shenjën e peshqve, të gjithë ata të cilët kanë ditëlindjen sot gëzuar edhe 100 vite të tjera të lumtura, nuk po zgjas më shumë, shohim së bashku parashikimin e yjeve. Mirëmëngjes me mua Esmeraldën sot në datën 22 shkurt 2019 është një ditë gjatë cilës kemi dy pozicionime të rëndësishme planetare, dy aspekte. I pari përfshin planetin e Merkurit dhe Jupiterit, të cilët bashkojnë bashkë, duke na dhënë kështu një informacion shumë të madh, ndoshta dhe të tepruar. Njerëzit gjithashtu kanë tendencën që të sillen në mënyrë më dramatike ndaj gjërave që i ndodh, kërkojnë më shumë vëmendje dhe në përgjithësi transmetohet shumë informacion dhe marrë shumë informacion. Edhe koka mund të mbushet me informacion. Nga ana tjetër kemi një tjetër bashkim planetar i cili përfshin Plutonin edhe Afroditën, i cili tregon se mund të ndihemi të aftë për të kapërcyer pengesa të ndryshme të shumta, që është shumë pozitive për shëndetin. Kjo është energjia e përgjithshme, kalojmë tek parashikimi për secilën shenjë. Për shenjën e dashit, siç e thashë më përpara, duke qenë se ndodh ky bashkim planetar mes Merkurit dhe Jupiterit, sot ka mundësi që të ndjeni se çdo gjë është më intensive, ka shumë informacion që merrni dhe merrni, e gjithashtu ka mundësi që në lumin e këtij informacioni që merrni, të humbisni disa prej detajeve që janë shumë të rëndësishme ose në momentin që jeni ju ai personin që ndan informacionin e rëndësishëm. Edhe të bollshëm me njerëz të tjerë ka mundësi që në ndarjen e mesazhit tuaj të mos ndani atë që është më e rëndësishme, të mos thoni thelbin e asaj që duhet thënë. Prandaj përpiqeni që të tregoni të duruar sot, edhe në qoftë se shikoni që ka diçka që është e tepërt, ju kërkon një fokusim shumë intensiv, përpiqeni që të organizoni. Për shenjën e Demit, edhe nëse sot e keni të vështirë që të fokusoni, ka shumë rëndësi mënyra se si e shikoni një situatë të caktuar, qëndrimi që mbani, rëndësi ka që të jeni pozitiv dhe optimist. Mund të jetë vështirë sot që ta ndani me të tjerët atë që dëshironi, e gjithashtu dhe të bëhet pikërisht ajo që doni, duket se ka përplasje mes dëshirave tuaja dhe dëshirave të njerëzve të tjerë. Mund të jetë në punonjësit tuaj, mund të jetë kolegët, mund të jenë pjesëtarët e familjes, po rëndësi ka që edhe nëse shikoni se gjërat nuk po shkojnë ashtu siç ju jeni shprehur se dëshironi që të shkojnë, rëndësi ka që të mbani një qëndrim pozitiv edhe thjesht të bini dakord me atë gjë që nuk mund të ndryshojnë dhe të bëni një plan për gjërat që mund ndryshojnë. Për shenjën e Binjakëve, sot është shumë rëndësishme që të keni parasysh ligjin e tërheqjes, duke qenë se bashkimi planetar mes Afroditës dhe Plutonit tregon se mund të realizojmë atë që kemi në mendje. Vizualizimi i dëshirës tuaj edhe manifestimi, të gjitha këto janë ide, koncepte të cilat janë praktikisht të suksesshme dhe sot është shumë rëndësishme që ta keni parasysh. Nga marrëdhëniet me njerëzit e tjerë do jeni shumë kërkues, edhe gjithashtu nga vetja juaj, ndoshta jeni duke përgatitur për të dhënë diçka të re në punën tuaj, në shërbimin tuaj, edhe kjo gjë duket se ju entuziazmon. Për shenjën e Gaforës, sot mund të ketë pak më shumë dramë se zakonisht në marrëdhëniet tuaja shoqërore. Kjo nuk do të thotë se do ndodhë diçka e keqe, po ndoshta thjesht dërgoni një mesazh, nuk ju kthehet përgjigja, ju kthehet më vonë, ose dërgoni disa mesazhe, duke qenë se siç e thash sot është një ditë ku ka shumë komunikim edhe të tepruar, edhe nuk ju përgjigjen për të gjitha pikat tuaja, ose jeni juaj që e bën këtë gjë, edhe personi tjetër mbetet i pakënaqur nga komunikimi, nga bashkëveprimi me ju. Sido që të jetë, sot pra ka pak më shumë paqartësi në komunikim. Është një ditë gjatë cilës mund të tregoni më objektiv në përgjithësi me qëndrimet tuaja, edhe pse kjo është diçka shumë e vështirë, vetëm duke patur parasysh natyrën njerëzore, por mundet që sot të shikoni përtej vetëm këndvështrimin tuaj, të shikoni edhe këndvështrimin e anës së kundërt, edhe ndoshta të pranoni se disa gjëra nuk janë vetëm bardhëzi, por ka gjithmonë hapësirë për zonën gri. Për shenjën e Luanit është rëndësishme që sot të keni parasysh se po, mund të ndodhe mosmarrveshje, mund të keni përplasje
idesh edhe planesh me një person të caktuar, por gjithashtu ditë gjatë të cilës për shumë prej jush do gjehet vlerësim edhe mirënjohje, respekt, duartrokitje ose shpërblime, të gjitha gjërat që cilat juve ju pëlqejnë shumë, prej publikut të punës suaj, prej kolegëve, prej shefit, prej kujdo për të cilit ju prisni vlerësim mbi punën dhe përpjekjen tuaj, mund të merrni vlerësim. Ndoshta do diçka e cila vërtet ju bën të ndjeni krenar për veten edhe të kuptoni se keni arritur aty ku dëshironit në mendjen e njerëzve caktuar ose shumë njerëzve në përgjithësi, edhe më shpejt sa ç'kishit menduar. Por që jeni vëzhgjeshës sot është shumë e rëndësishme që të mos mendoni se mund të mbështeteni tek premtimet që dikush ju ka bërë. Kjo nuk do të thotë se personi tjetër ka pasur qëllim të keq ose ka planifikuar që t'ju zhgënjë, por sot është ditë gjatë cilës nuk këshillohet që të lini dikë tjetër që të marrë vendimet për ju. Është një ditë gjatë cilës duhet ta merrni timonin vetë. Besoni intuitës suaj, edhe nëse kjo do të thotë se duhet të veproni kundër një personi tek e cili keni besim, në qoftë se mendoni ju se ajo që duhet bërë është diçka ndryshe, ndiqeni ose të paktën shtyeni personin tjetër që t'jetë i hapur për diskutim, për të parë nëse nuk duhet të ndjekur këshilla e personit tjetër ose disa personave të tjerë në mënyrë të verbër, por ndoshta ka ende hapësirë për të diskutuar edhe analizuar. Për shenjën e peshorit, dita e sotme është një ditë gjatë të cilës mund të intensifikohen ndjenjat që keni për një person të caktuar, mundet që ta ndjeni veten më vulnerabël, më të ndjeshëm ndaj opinionit të dikujt mbi ju, mund të jetë opinioni i një personi ndaj të cilit keni interes romantik, mund të jetë opinioni i një kolegu, i shefit në punë. Sot përpiqeni që të shikoni nëse këto ndjenja që intensifikohen mund të diskutoni me një person duke i ekuilibruar në vend që të reagoni prej tyre edhe ndoshta të bëni diçka e cila nuk ju përfaqëson. Për shenjën e akrepit duhet të keni parasysh se tendenca e njerëzve sot është që ta egzagjerojnë, të dalin shumë shpejt në përfundime të caktuara, të japin premtime të cilat nuk për të cilat nuk janë të qartë se nuk mund t'i mbajnë dot. Është shumë e rëndësishme sot që të ruani ekuilibrin. Në qoftë se dikush ju kërkon përndim dhe ju disi mendoni se nuk mund ta realizoni atë gjë të caktuar, atëherë besoni se ashtu është, pavarësisht se ndjenja e optimizmit është shumë e madhe, është diçka për të cilës ndonjëherë duhet të patur frikë, sepse si çdo gjë, nëse kalon masa, mundet që të ju prish punë jo vetëm juve, por edhe njerëzve të tjerë që mund të kenë besuar ose të besojnë tek ju. Prandaj keni këtë gjë parasysh, pavarësisht se mund të keni qëllim shumë të mirë, shikoni edhe rrethana tua praktike. Për shenjën e shigjetarit, fusha në të cilën duhet të tregoni të kujdesshëm ka të bëjë me financat tuaja, me vendet ku mendoni që të investoni, me shpenzimin që mendoni të bëni. Sot nuk është ditë e mirë për të vendosur për një plan se ku do e çoni kursimet, se kursimet që keni aktuale, se kursimet që do bëni. Është një ditë gjatë cilës duket sikur mohohet realiteti dhe shikohet vetëm ëndra, dëshira, sigurisht që është shumë rëndësishme që ta kemi parasysh për ta shtyrë veten përpara, por duke qenë se kemi këtë bashkimin shumë intensiv dhe të bukur mes Merkurit edhe Jupiterit, i cili është planeti që ju drejton juve, duhet pa të parasysh se nuk mund të bëjmë premtime apo të vetes son në këtë rast vetes suaj për diçka të cilën nuk mund të realizoni. Ndryshe nga shenjat e tjera, fokusi tek ju është tek pjesa financiare shumë. Përpiqeni që në vend që të bëni zgjedhje optimiste, të bëni zgjedhje konservatore në këtë drejtim. Për shenjën e Britapit, bashkimet e sot me planetare mundet që t'ju shtyn që të bëni disa ndryshime shumë të rëndësishme të jetës tuaj, diçka e cila nuk do ndikoj vetëm imazhin të tjerëve mbi ju, po dhe përshtypjen që keni ju mbi veten tuaj. Është një ditë gjatë të cilës mund të planifikoni diçka që është shumë e rëndësishme për ju, ndryshe nga të tjerët, duke patur parasysh natyrën tuaj konservatore. Ndoshta kjo është pikërisht ajo që ju duhet për t'u bërë më pak skeptik se që jeni zakonisht,
edhe për të ndezur atë shkëndijën që ju duhet për të bërë përpjekjen drejt realizimit të asaj që është ëndra juaj ultimatume apo absolute. Do të them, edhe në qoftë se keni mundësinë që të diskutoni me një person caktuar mbi planin që keni, përpiqeni që ta bëni këtë gjë sepse mundet që sot të rishni në jetën tuaj një person i cili ka jo vetëm aftësi edhe arsyetim të mirë, por gjithashtu dhe vlera tek të cilat mund të keni besim. Për shenjtorët, dita e sotme është një ditë gjatë të cilës mund të dalloni ndoshta dëshira të reja tek vetja juaj, dëshira të cilat nuk e keni parë përpara, mund gjithashtu të dalloni ndjenjat tuaja të vërteta mbi një person të caktuar. Ndoshta nuk është diçka të cilën e keni mbajtur të fshehur, por është diçka e cila po fillon që të lind tani edhe po fillon që të kuptohet prej jush, edhe ju ashtu si gjitha shenjat sot duhet të kenë kujdes prej optimizmit të tepruar sepse në sot mund të jeni më ndrymtar se zakonisht edhe ndoshta vetë pranoni që të përfshiheni në një situatë e cila mund të jetë e tepërt për ju. Për shenjën e peshqve gjatë ditës sotme është shumë e rëndësishme që të keni parasysh se kush janë kufijtë tuaj, cilat janë aftësitë tuaja, vlerat tuaja, e të gjitha këto duhet patur parasysh përpara se të merrni një vendim, përpara se të bëni një zgjedhje shumë të rëndësishme për të shmangur këtë tundimin e optimizmit të tepruar që sjell bashkimi sotëm planetar mes Merkurit dhe Jupiterit. Po nga ana tjetër bashkimi mes Afroditës dhe Plutonit tregon se ka mundësi që sot të ndjeni në më gati për të parë të shkuarën tuaj, për të kujtuar për disa momente të së kaluarës, të cilat nuk do ju bëjnë të ndjeni nostalgjik, por thjesht do ju motivojnë për të ardhmen tuaj. Ata për ju të cilët sot kanë ditëlindje, ju urojë gëzuar ditëlindjen, e është një ditë e mirë për ta parë ditëlindjen sot, sepse çdo urim pozitiv, çdo ndjesi, çdo ëndër dëshirë sot do duket shumë veçanërisht shumë e realizueshme. Kjo është energjia e përgjithshme për të gjitha shenjat për ditën e sotme. Kanë Esmeralda, shikohemi javën tjetër deri qiellë të mbarë. Për të parë më shumë video të programit tonë, regjistrohuni tani në YouTube.